Kesh të dol. Jam të menu me ba liposuction. Arsya pse? Arsya është që pjesën e barkut nuk muj me ushtru, se bash atë pjesën e fundit unë i kam vidat në shpinë, edhe është gati thuj se e palëvizshme që ajo pjesë që s'muj me, adin mu qu kështu, adin shumë ato ushtrime të barkut, të. Edhe ku menu me ba liposuction. Edhe është liposuction pa premje, po me ato bira që bo, që jena i seni për me shkri dhjamin mrena, për me hek dhjamin. Edhe e kum vetë edhe doktorin e shpinës, i kum thonë a diçka rrezik, ma se edhe pak i bëj një vjet prej që më operu. Ka thonë nuk është kurgjo problem, s'ka të bëj ajo me shpinë. Edhe jam të menu me ba të spitali amerikan. Kum vetë plot njerëz që kanë bo liposuction edhe mas vitev, kam edhe në familje që kanë bo, edhe janë dalë tepër të kënaqur. Edhe pse mos me bo një ndryshim të vetja kur nuk jam të ni rehat, për shembull. Edhe pse do të me dosh vetën që çdo që je, ama pse kur të mënesh me bo diçka, mos me bo. Edhe kjo nuk është diçka që je tu shtin trup tonin për me dëmtu shëndetin tënd, po je tu hek diçka pi trupit tënd, që është dhjame, çka po lyp ai në trup temin. Unë për shembull kjo më kanë e trash korr. Nejse, para 3 vjetë kom shtu pesh, i kom pas 70 kila. Edhe që ato 70 kila që i kom pas, që ata tula më kanë me qëto edhe qëto. Po nejse se në qoftë se e bëj liposuction kam e po peshte pjesa e barkit, edhe të krah qëto. Knej dur të komt si preke, komt i kam perfekt, luli kam. Edhe këtë pjesën e kam tepër mirë, nuk menoj. Ndryshimin tjetër që du me bo këtë vet, du me bo ma shumë skincare për fytyrë. Kam u kujdes ma shumë për flokë, dhe se jam të i bo të tretman edhe këshëne sa flokët healthy kam. O zot. Edhe shumë shpejt kam i kallzu dhe për flokët që jam të bo që mu kanë kthjell flokët. Edhe pse normal vyn edhe një 4-5 seanca, edhe unë i kom thonë që deri të bëhen 5-6 seanca, unë nuk më ju tregu juve, deri të shoh rezultatin tamam, ama unë rezultatin e kom bo me 2 seanca që i kom bo. Nejse. Tjetër, thajt i kom lanë me pushu, sepse i kom shkatru, nashta deri në shkurt nuk i bëj, gjo që është shumë e mirë. Qërpekt i kom hek, i kom lanë qërpekt prap të mit. Tjetër që du me bo, du me ushtru fitness prap, në qoftë se bëj liposuction brenda kësaj jave, po besoj. Tani ma.